Pas samitit të komunitetit politik, kryeministri Edi Rama dhe presidenti francez Emmanuel Macron shkuan tek piramida e Tiranës, ku pan ambientet e brendshme të shkollës prestigjioze franceze të kodimit École 42. Kjo strukturë e dedikuar drejt botës së teknologjisë e pranishme në 31 shtete tashmë është edhe në Shqipëri. Presidenti Macron u njoh me projektin duke biseduar nga afër me drejtuesit e shkollës dhe me studentët e rinj. Pas takimit, presidenti francez kërkoi dhe realizimin e një fotografie të përbashkët kortezie dhe falënderimi, duke i përgëzuar për punën e drejtanishme dhe duke i uruar sukseset më teshme në këtë projekt. Në këtë event u realizua dhe marrëveshja e bashkëpunimit mes dy vendeve, e nënshkruar nga dy ministrat përfaqësues Bledi Gonxhe për Shqipërinë si ministër e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit dhe ministrja e deleguar franceze për inteligjencën dhe teknologjinë. Ata nënshkruan së bashku marrëveshjen e bashkëpunimit për inovacionin mes dy shteteve respektive, Francë-Shqipëri.